Zdivim ta nek to štri. Integrali x od 4 minus 3 x katro minus 2x plus 2 prim x od 3 minus x katro minus 2x dx. A tere për djetur këti integral me pojmë në këtë mënyrë. Me tjenë se shkala e polinomit me numërus është me male se kjo që ndodhe të emërus, a tere bëjmë pjestimin, e? Pra pjestojmë x od 4 minus 3 x katro minus 2x plus 2. Pjestim x të tret minus x katro minus 2x. X të katër, pjestim x të tret ben x. X, er x të tret, x të katër, ne vem me minus x të katër, me që se do të zbresim. Atëre, x er minus x katro ben minus x të tret. Në të shumë plus x të tret. Edhe x her minus 2x, me në minus 2x katro, ne do të shënojmë plus 2x katro. Pra dhe të avem gjithë mund të kundët, në mënyrë që të mos i zbresim këto, por t'i mbledhim të një. Ja, të mbledhim x në 4, minus x në 4, më z. Kur aftë x në 3 nuk kemi, kështu që zbresim këta x në të 3. Këtu kemi minus 3x katro, plus 2x katro, bëjnë minus x katro. I zbresim dhe këto tjerat, minus 2x plus 2. Tani, x të tret, pjestim x të tret, bën plus 1, atër e plus 1. 1 e er x të tret, bën x të tret, dhe të vendosim minus x të tret. 1 e er minus x katron, bën minus x katron, e o të shkën plus x katron. Edhe 1 e er minus 2x, bën minus 2x, dhe shkën plus 2x. Në shënojmë gjithë mod të kumështë, në është në mirë. Në dhe rekjo, x në 3 minus x 3 bën 0, minus x 4 plus x 4 edhe kjo bën 0, minus 2x plus 2x edhe kjo bën 0, ullim 200, pra me dhe 200. Për fundimisht, x në 4 minus 3, ja të shënojmë dhe një ku, x në 4 minus 3x 4 minus 2x plus 2 përmbi x të tret, minus x katro, minus 2x, që nga e barabartë me x plus 1, që është e rësi, plus 2, përmbi x të tret, minus x katro, minus 2x. X të tret, minus x katro, minus 2x. Kështu që integrali on, atër e po e prishim këtë pjestimi këtu dhe e shkruajmë dhe njerë. Atër e integrali i ja, i cili është i barabartë me integrali x në të katërt, minus 3x katëror, minus 2x, plus 2, përmbi x të tret, minus x katror, minus 2x, dhe x, do tjetë e barabartë me integralin, x plus 1, plus 2, përmbi x të tret, minus x katror, minus 2x. Minus 2x. Dhe gjitha kjo dx. Ani, mund të ndajmë në dy integrale, se ndihet që integrali shumë, zbaras me shumë në integraleve. Pra të këtu e mendojmë si një funksion f, nërsa këtë tjetër e mendojmë si një funksion g. Atëre, do të kemi integrali i x plus 1 dx-it, plus integrali 2 dx, 2, ose e shkojmë kështu, 2 përmbi
x de 3 menos x de 4 menos 2x dx. O integral é também que este x de 4 por b2 plus x. Até a balas x de 4 b2 plus x plus que integralidade que depois não é minha, tá? Inha. O inha é este que integral, né? Inha é este integral 2 por x de 3 menos x de 4 menos 2x. Dx. Por isso, esbertei-me que temos em x3 menos x4 menos 2x, esbertei-me. Separe factorizou em x. A ter a balas integral de x, que eu meto x4 menos x menos 2 dx. Então, x4 menos x menos 2 é o mesmo para x4 menos x menos 2. Então, para a zona é 0. Já estou em coeficiente. A é este nhe, b é balas menos nhe, c é balas menos 2. E dalor b4 menos 4ac. B4 menos 4ac. Dalor i balas minus nje shi në 4, minus 4, herë nje, herë minus 2. Të për nëndë. Atër e x nje 2 shi balas. Në dalë nje, plus minus 3, që e shërë nje 4 e nëndë, së përmbi 2, herë nje 2. Atër e x nje shi dhe i parabartë, një minus 3 bëjnë minus 2 për mi 2 minus 1, dhe tjetëri x2 shi balas me 2. Një plus 3, 4 për mi 2, 2. Kështu që kjo këtu zbërthejet, balas edhe një integrali 2 për mi x, herë x plus 1, herë x minus 2. Tëri, e marim më vete këta. 2 përmbi pa integrale, x edhe x plus 1 edhe x minus 2. Edhe, e zbërthejmë këshu, a mbi x plus b mbi x plus 1 edhe plus c për mbi x minus 2. Ose baras, po t'i vejmë në emrus për bashkë, to x e x plus 1 e x minus 2, x e x plus 1 e x minus 2, Në kemi tani a-ja do shumëzohet me x plus 1 e x minus 2, ose ndryshe do shumëzohet me x katro minus x minus 2, a-ja. Shumëzohet me këta x plus 1 e x minus 2, po kjo është barabart me x katro minus x minus 2. B-ja shumëzohet me x e x minus 2, atëre plus b e në. X e x minus 2 bëjnë x 4 minus 2x, pra x 4 minus 2x shumëzohet bëja, edhe plus c, c-ja do shumëzohet me x e x plus 1, do më dhenë me x 4 plus x. X 4 plus x.
Atëre kemi këtë fyesë këtu, barabart me këtë. Vemrin që e mëruset i kanë të barabartën, duhet që edhe në mëruset i kenë të njëjtë. Atëre dyshi duhet të jetë i barabartë me. Këtu, po të kryjmë shumëzime, do kemi A plus B plus C e X katrohë. Pra shumëzojmë dhe faktorizojmë x katrorin. Pastaj prap shumëzojmë dhe faktorizojmë x-in. Atëre kjo do tjetë a r minus x të bën. Atëre plus, apin një klapë, minus a do dalë kjo, se do faktorizojmë x-in. Minus 2b kjo tjetë. Minus 2b edhe plus c. Nuk e. Pan blur klapën këtu. Plus C, që shumë zëm X. Pra ja dhe këto me X ishë nuëm këto kufiza. Pra një nga kam betur dhe kjo H e minus 2, pra minus 2A. Atëre, këtë polinomi këte që ndodhe në anë në majtë, është i njëtë me këtë polinomi që është në anë në djatë. Tani, këte në anë në djatë, para x katrorit kemi këte a plus b plus c. Kurse këte para x katrorit nuk kemi një, do të që është 0 atë. Kështu që a plus b plus c është e barabart me 0. E një të gjë. Këte në kraun në djatë, për para x-it kemi minus a minus 2b plus c. Kurse këte për para x-it kemi një, do të që është 0. Kështu që minus a minus 2b plus c, minus a, minus 2b, plus c, edhe kjo është e barabart me 0. Nërsa termi lirë, këte është minus 2a, këte është 2shi, kështu që minus 2a balas me 2. Preformojt një sistem, tre ekuacione me tre të panjora. Nga këve ekuacione tre, gjejmë që aja është e barabart me minus 1. Në pjestojmë me minus 2 këtu, dhe aja balas me minus 1. E zërësojmë këtu dhe marim këto. B plus C janë baras me 1, se i dhe kjo këti. Atëre B plus C baras me 1. Kjo thami ishte minus 1, do bëhet 1, kër të hedim këti do bëhet minus 1. Kështu që minus 2B plus C. Edhe njerë, kjo ishte minus 1, do bëhet 1, kër të kaloj këti. Minus 1. E shumëzojmë këta me minus 1, i mbledhim anë pranë këto dytë fundit, dhe kemi, e shumëzojmë me minus 1, kjo do bëhet 2b, edhe një b këtu 3b. Baras me 2. Pjestojmë këtu dhe dherë b-ja baras 2 tretë. Gjithën bëhen, bëja 2 të tretat, është i caja. 2 të tretat plus c, barës me 1, që këtu caja dhe 1 minus 2 të tretat, që bëhen 1 të tretat. Në pro gjendë dhe këcaja. Kështu që, pastrojë që një përshin dojë pjesë këtu, ujë nëmëne, e në pastrojë një për pjesë. Atëre i njëshi, integrali jone, që ishte i barabart në këte, njëshi do tjetë i barabart me integralin a-ja thamë minus 1 dhe minus 1 mi x plus 1 mi x ka mi x dhe në ndolin 2 mi 3 atëre plus 2 mi 3 x plus 1
Edhe C-ja në doli 1 mbi 3, plus 1 mbi 3, x minus 2. Dx. Edhe këto do kemi barës. Ta shi ndajme, integrali kësaj, minus dx mbi x, kjo, plus pastaj 2/3 integrali dx për bx plus 1, edhe plus 1/3 integrali i dx bx minus 2. Në këta janë integral tabele djetë, kjo këtu është lënë e x-i, minus lënë e x-i, plus 2/3, këtë të këtë shumë në gërë absolute, 2/3, lënë e x plus 1-i, edhe plus 1/3, lënë e x minus 2 në mbjerë absolutë. E kjo plus e në konstantë kërcë. Kajtë pravi një dhe me këtu shtri. Ishte pak i gjatë, për shumë bërë kjo.